pas kritikave që enti regulatori energjisë bëri ndaj kompanisë që po administrohet nga zoti Dollapi, edhe KESH ka ngritur zërin. KESH është kompani që i siguron të ardhat vetëm nga prodhimi energjisë. Dhe këtë energji e shet në ishmim 2.2 lek për kilovat, CEZ-it. Aktualisht, detrimet e CEZ-it për 2011-2012 janë 30.7 miliard lek, 300 milion dolar. CEZ-i gjatë saj kohë ka paguar, por ka paguar më pak. Për vitin 2013, fatura e plotësuar nga ne, e krahasuar me likuidimin, a është rritë detyrimi i CEZ-it me 14 miliard lek. Këtë verë, rezervat në liqenin e Fierzës janë si asnjëherë tjetër, por kjo nuk e pengon KESH-in të paralajmëroj problemet të furnizimit në vend, nëse CEZ nuk i mbulon humbjet me energji të importuar. Si pritet ardhmja? I jemi mirë, në qovë se CEZ-i zbaton detyrimet kontraktuale, blen energjin për humbjet. Në qovë se erë e detyron dhe ndjek zbatimin e kësaj. Në qovë se CEZ-i nuk blen humbjet, për një muaj, liqeni i Fierzës, për efekt të humbjeve bie 6 metra dhe kemi dy probleme, e ramit nivellit dhe ullje të eficiencës dhe 20% në intercentralin e Fierzës. Ndërsa ka shlyer një pjesë të borgjit, CEZ Shpërndarje ka bërë të ditur se do të rifiloj importin brenda pak ditëve.